Përshëndetje nxënës. Sot bashkë do të zhvillojmë lëndën e gjuhës shqipe. Lora, mësimore, sot kemi një fabul. Tema është se cili në vendin e ti. Rezultatet e të nxënit për këtë temë janë: të lexoni tekstin duke mbajtur shënime për fjalët e reja dhe shprehjet interesante, të tregoni se si ndikojnë ilustrimet për të kuptuar më mirë tekstin, të përgjigjeni pyetjeve rreth përmbajtjes së tekstit, të tregoni brendësinë duke respektuar strukturën e tekstit, të përshkruani me fjalë të thjeshta personazhet, të lidhni pjesën që lexoni me përvoja nga jeta juaj dhe të jepni gjykimin tuaj në lidhje me problemin që trajton kjo pjesë. Fjalët dhe shprehjet e reja që do të hasim në këtë tekst janë: bishti i gjarprit, koka i gjarprit, i vjen në majtë të hundës, u pengua, u lëriti, la veten ta u dhëhishte. Situata e të nxënit do të jetë të tregoni histori nga jeta juaj, të cilat lidhen me mesazhin e pjesës. Atëherë, tema për sot është një fabul, si që thash, dhe shkrimtari cili shkruan fabulën quhet fabulist. Fabula ka disa tipare dhe disa prej tyre unë ju a kam listuar këtu. Personazhet e fabulës janë kafshët, cilat flasin dhe veprojnë si njerëz. Ato mund të jenë personazhe pozitive dhe negative. Midis personazheve të fabulës ka bashkëbisedim. Fabula përcjell një mesazh ose një moral në fund të saj. Gjithashtu, fabula është një përradhje shkurtër e shkruar në vargje ose prozë. Tani do të hapim bashkë librin në faqen 163, ku është dhe fabula, për të cilën ju fola, se cili në vendin e ti. Si që shikoni, fabula është ndarë në 5 paragrafe, 1, 2, 3, 4 dhe 5 paragrafe. Atëherë, kjo fabul fletë për bishtin e një gjarpri, i cili ishte mërzitur duke ecur gjithmonë pas dhe i thot kokës një ditë që donte të dilte ai përpara, të ecte ai i pari. Koka pranoi me mirësjellje që të ecte bishti i pari dhe kështu vazhduan rrugën. Duke qenë se bishti nuk ishte sy dhe nuk mund të shikonte, ai u pengua shumë gjatë rrugës dhe kështu trupi u mbush plot me gjëmba, madje po futej edhe në zjarr. Kështu që koka u zemruar vërtet shumë dhe vendosi që të dilte ajo e para dhe të merrte ajo komandën. Dhe kështu bëri, ajo i foli bishtit dhe doli e para dhe vazhdoi rrugën ajo, sepse koka është ajo që u dhëhej gjithmonë, kështu që secili shkoi në vendin e tij. Atëherë, tani do të lexojmë paragrafet me radhë të fabulës dhe secilit paragraf do t'i lexojmë një fjali përmbledhëse. Të fillojmë leximin e fabulës, se cili në vendin e ti. Paragraf i parë. Një ditë, bishti një gjarpri i foli kokës. Uf, përse duhet të shkosh gjithnjë ti përpara? S'mund të ndërrojmë vendet? Më ka ardhur në majtë hundës duke të ardhur pas. Fjalia përmbledhëse për paragrafin e parë është: bishti gjarprit donte të ndërronte vendin me kokën. Tani lexojmë paragrafin e dytë. Atëherë koka ju përgjigj me mirësjellje: "Dakord, ec përpara ti dhe unë po të ndjek pas." Fjalia përmbledhëse për paragrafin e dytë është: koka e le bishtin të ecë ai përpara. Tani lexojmë paragrafin e tretë. Bishti nisi të ecte përpara, por nuk kishte sy për të parë dhe u pengua në një gur, ra në një pellg ujë, kjo si pëlqeu as pak gjarprit, rrëshqiti në një vend shumë të thepisur dhe përfundoi mes shkureve me gjemba, u mbush tër gjembaçe. Ky ishte paragrafi 3. Të lexojmë fjalin përmbledhëse për paragrafin e 3. Është: bishti, duke mos patur sy, u pengua gjatë rrugës në shumë vende dhe u mbush tër gjemba. Tani të lexojmë paragrafin e 4. Dhe s'mbaroi me kaq, për pak deshu fut në mes të zjarrit, koka vendosi të mos hesht më dhe u lëriti: "Mjaft, po dalun në krye tani." Fjalia përmbledhëse për paragrafin e 4 është: koka e acaruar vendosi të dilte sërish në krye. Dhe lexojmë paragrafin e fundit, paragrafin 5. Ja se çfarë ndodh kur nuk mban kokën në vendin e duhur. Por edhe këtu, si zakonisht, arsyeja kur nuk qëndron vetëm në njërën anë. E që ti thuash një koke kaq budallaqe, sa e lë veten ta udhëhiqte nga një bisht pas sy, por sidomos pa tru. Fjalia përmbledhëse për paragrafin 5 është: koka e kuptoi që nuk duhet ta linte bishtin ta udhëhiqte.
Atëherë, personazhi i fabulës tonë është gjarpri. Tu keni një figurë gjarpri. Tu jap një informacion të thjesht për gjarprin. Siç e dini, gjarpri është një zvaranik që ka prejardhje nga kafsh të ngjashme me hardhucën. Ai është një zvaranik pa këmbë, me trup të gjatë dhe të lakueshëm si të ngjallës. Lëkura e gjarprit është me luspa dhe dhëmbët i ka me helm. Ndërsa përshkrimi i personazhit të fabulës tonë është që koka u tregua shumë naive që e la bishtin ta drejtonte, sepse ajo që u dheheq është gjithmonë koka. Këtu keni të paraqitur hartën e ngjarjes së fabulës tonë. Atëherë kjo fabul ka dy personazhe, i cili është bishti i gjarprit, koka e gjarprit. Problemi i fabulës është bishti donte të zinte vendin e kokës. Ngjarja që trajtohet në fabul është bishti i gjarprit nuk kishte sy, prandaj pengohej gjatë rrugës dhe zgjidhja që u dha është koka mori vendin që i takonte, ajo filloi të udhëhiqte bishtin. Tani do të kalojm tek shpjegimi i fjalëve të reja që hasëm në tekst. Bishti i gjarprit është pjesa e fundit e trupit të gjarprit. Koka e gjarprit është pjesa e parë e trupit të gjarprit. I vjen në majtë të hundës, do të thotë që u mërzit shumë, u pengua, kur ne hasim në një penges që s'na lën të vazhdojmë për para. U lëriti, kur flet me zë të lartë dhe të nxehur, la veten ta u dhëhiqte, kur e lën veten të drejtoj diçka. Morali kësaj fabule është që se cili duhet të mbaj vendin e ti, por në jetë nuk duhet të lëm të tjere të na u dhëheqin. Tani do të kalojmë tek plotësimi i ushtrimeve. Kemi rubrikën e parë lexoj dhe kuptoj. Thot, rendit fjalit si pas radhës së kryerjes së veprimeve në tekst, duke vendosur numrat nga 1 në 4. Atëherë unë po ju lexoj fjalit siç janë të sakta dhe ju do të vendosni numrat përkatësisht në fjalin që unë ju lexoj. Atëherë fjalia e parë është bishti i një gjarpri i kërkoi kokës së tij të ndëronin vendet. Fjalia e dytë është koka pranoi me mirësjellje propozimin e bishtit. Fjalia e tretë është bishti që nuk kish sy përfundoi mes shkurreve me gjemba. Dhe fjalia e fundit është koka nuk duroi dot dhe mori përsëri komandën. Tani, duke u bazuar te këto 4 fjalit që lexuam më lart, ju do të tregoni për radhën me fjalët tuaja. Kalojmë në rubrikën tjetër, reflektoj ku ju janë bërë disa pyetje të cilave ju do t'ju përgjigjeni. Si pas teje, a duhet ta lejonte koka bishtin që të udhëhiqte dhe pse? A të ka ndodhur edhe ty të bësh ndonjë gabim duke ndjekur mendjen e të tjerëve? Si e ndjer më pas? Të të tregoni dhe ju eksperiencën tuaj, nëse ju ka ndodhur që të keni vepruar gabim duke marrë mendimin e dikujt tjetër, mendimin e motrës ose vëllait, mirë po ju duhet të mirëni mendimet, por në fund duhet të mendoni me mendjen tuaj për para se të veproni. Dhe në fund kemi detyrën e shtëpisë. Detyra juaj që të punoni në fletoren e shtëpisë është të shkruani përmbajtjen dhe moralin e kësaj fabule që lexuam sot dhe diskutuam në orën e mësimit. Tani unë uroj punë të mbarë dhe takohemi sërish në orën tjetër mësimore.